A mendoni që nesër do të fitojë Maqedonia kundër Portugalisë dhe do të kualifikohet? Jo, s'ma merr mendje, s'ka kurrë fare shanse. Unë jetoj në Evropë, di se si kanë luajnë portugezët edhe jam pavor të Portugalisë. Besoni që nesër Maqedonia do ta mund Portugalinë dhe do të kualifikohet në botror? Po jo, vetë s'ka shanse. Nuk ka shanse. Do bëni tifo për Maqedoninë apo? Jo, kur. Kur? E dinë ato vetë. Arsirin, për shka? Me thonë, këshurë që neve përna shajnë, dobar shqiptar, mërtër shqiptar, isha Allah hupë Makedonia. A marrë vesh. Për këtë bëni tifonis? Për Makedonien, që ka shqiptarat e lumë. A ka shqiptara, ma ato, që shka po thonë? Po dolin plostat. Shqiptari mirë, shqiptari i dektë. Shka ma? Shka ma jo, u se di qëfar... Qëfar... Portugalia e fort, po më isha Allah fitojnë. Por ka të bëni? Po unë për Maqedoninë, normal. Si komentoni ferit që po jabën shqiptarve, tifozët Maqedonës? Aja, ati s'kisha diskutu kur gjotë, ka dhe drejtë, sërëp që këtë të na... Shka, ma mirë më së të foli. Pasi që në komtarën e Maqedonisë luajnë edhe shqiptarë. Po që ajo, po të regojnë që luajnë, ama që ato janë gjithni e kanat në gjak, s'kishka ju banë. I shenë ma atë, s'kishka i banë. Ajo që ashtu, ajo janë pëmi, ato bro, rritin vikasin, gjithmonë kanë vikatë, nuk e sotë, pëse, unë i kam 70 vetë, pëse, ma i mënë, gjithmonë kanë vikatë. Nesë të të luajnë Maqedonia me Portugalin, a mendoni që të të kualifikojt Maqedonia me Portugalin? Nëse ka fatë po, ama për parësia është e aty në shumë më e madhe, po nuk shkesh të fitoj, se ne këtu banojmë ati, në arritet pak vlefta. Portugalia ka me mujtë. Mëndoni që mund? Po, si më përgjene. Si të mëndoni këto firë që përja u bëjnë shqiptarve tifozët Maqedonis? Maqedonë dhe, të jeni që gjithë fjale për kërkush më jo. Si komentoni firët që përja u bëjnë shqiptarve tifozët Maqedonis? Ja, jo, keqë. Ajo, në qonë që të votoj kundra, se nuk ka faj shqiptari, shqiptarët kanë lujt edhe lujnë edhe janë besnik, unë me qenë në vend të atyne nuk dalë edhe me lujt për këto.